Pikat më të rëndësishme të marrëveshjes me Pfizer BioNTech do të mbeten sekrete, megjithë dëshirën e kryeministit për të bërë transparencë. Edi Rama deklaron se është I detyruar të përmbahet kushtet të vendosur nga kompania që do të sjellë 500.000 dozat kundër virusit. Për kreun e qeverisë më shumë se për çmimin e vaksinës, për të cilën thotë se është I njëjtë për të gjitha vendet, por nuk e artikulon shifrën, sekreti qëndron te modalitetet e kontratës së lidhur me Pfizer BioNTech. Sekreti që mbulon kontratën e Pfizerit në Shqipëri dhe kudo në të gjitha vendet me të cilët Pfizeri ka marrëdhënie nuk lidhet me çmimin, por lidhet me modalitetet e çdo kontrate. Sipas negociatave ka modalitete ndryshme jo për çmimin, po për sasitë, për kohën e kështu me radhë. Ju mund të dyshoni çfarë të keni dëshirë, por është lehtësisht e verifikueshme sepse paratë që paguhen për Pfizerin nuk mbulohen nga sekreti. Po ai sekret është edhe buxheti që qeveria shqiptare do të vendosë në dispozicion për blerjen e vaksinave si nga Pfizer BioNTech, por edhe nga Moderna e AstraZeneca me të cilat është në bisedime. Kemi kapacitetin të paguajmë të gjitha vaksinat që janë nevojshme për popullin shqiptar. Kush vë shumë paraprake nuk kupton se për çfarë flet. Sepse kjo është një situatë dinamike. Vaksinat kanë çmime të ndryshme me llogarinë që ne do të na duhej vaksina më e shtrenjtë që sot për sot është Pfizeri. Për të gjithë ne kemi paratë për ta paguar vaksinën kur dozat të jenë gati nga Pfizeri. Me Bashkimin Evropian nuk sheh asnjë marrëdhënie të prishur, me gjithë kritikat për lënien jashtë nga ndihma me vaksina. Ktu është fjala për të mbrojtur dinjitetin, ktu është fjala për të mbrojtur njerëzit. Dhe unë për të garantuar mbrojtjen e njerëzve të këtij vendi, patjetër që nuk e kam gjuhën e nënës për ta vënë gjumë. Mos hap gojën për të mbrojtur njerëzit e mi, njerëzit që përfaqësoj. Për akuzat e opozitës se Edi Rama fajin e dështimit në menaxhimin e pandemisë e gjendë Bashkimi Evropian, kreu I qeverisë u kujtoi se si janë sjell ata me ta. Turbi maf. Ata që nuk kanë lënë fjalë vulgare të librit gjuhës shqipe pa përdorur kundër ambasadorëve të BE-s, I kanë bërë ambasadorët e BE-s si s'ka më keq, duke shpifur për ta, e duke shkuar deri në ekstreme që janë neveri e gjallë. Ata mbrojnë bëhen nga unë tani. Premtimi I Edi Ramës ishe që gjatë kësaj jave në Shqipëri do të mbërinin mbi 10.000 dozat e para nga Pfizer BioNTech. Kjo nuk do të ndodhë të paktën deri në fund të janarit. Shkak është bërë vendimi I kompanisë për të shtyrë me 3 javë shpërndarjen e vaksinës me të gjitha ato vende që është arritur marrëveshja, si në rastin e Shqipërisë.